Sot edhe zyrtarisht fillon fushata zgjedhore për zgjedhjet e 14 shkurtit. Jemi këtu një pjesë e kandidatëve për deputet nga lista e lëvizjes vetëvendosje dhe lista e Vjosës me numër 127. Dhe në kushtet të cilat gjendemi, në kushtet e pandemisë, në një situatë jashtëzakonshme, kemi filluar kështu hapjen e fushatës për shkak se nuk mundemi më për shkak të pandemisë të bëjmë një fushatë konvencionale me tubime të cilën e kemi bërë më herët në fushata tjera. Bashkë me kandidatët jemi këtu për të siguruar se fitoria e 14 shkurtit për lëvizjen vetëvendosje tani më është e sigurt dhe deri me 14 shkurt në mënyrë të dinitetshme të secili prej kandidatëve ton në çdo lagje, në çdo vend, çdo cep të Republikës, do të shkojmë të takojmë qytetarët, si që kemi takuar edhe jashtë fushatës, në mënyrë që kjo fitore të jetë sa më substanciale dhe sa më bindëse. Ju uroj sukses të gjithë kandidatëve, ju uroj sukses të gjithë qytetarëve dhe ju uroj qysh tani fitoren të cilën e presim me 14 shkurt, në cilën na presin shumë punë për të bërë dhe për ndryshuar shumë gjëra cilat janë ka i kërkojnë qytetarët.